Jo, mirë mëngjes e keve, mirë stahet më një vlog tjetër. E di që s'këm postu mate, po mdo këtë këni arru kej që shdo këna dhe që egzistojnë. Adhe që shpesh e një më ka rrit mjekra për që s'këm postu video. Kje ben që shumë që s'këm postu, që dhjo, nejtë. Sot i nga me Lisën, që? Që kemi? Adhe, interesant është se unë në këm kryf fakultetit, në më thoni gjeratët e këm kryf. Ta fillim provimet, provimet është njëra arsyet. Arsyet kërësore pëse s'këm postu video deri, në shkurt. Deka mesi shkurtit, desat 15 shkurt, s'ka më postu video se do të më pësu për provime, se nga kanë shty provimet për 10 dit, gjithë provimet nga kanë shty. Që është mirë, se nga japë në koma është më pësu për provimet e para dhe më përzëri për tjerat. Po tash është më ndryshe se jena të shku në UBT me Lisën. Ta këshyvim me... Ta këshyvim që ka ndryshu për erit fundit që janë konën e, a ta këshyvim që shpëmsojnë, apo mësojnë. Apo mësojnë aheq këta studentat e UBT-s? Ma shumë cilë. Ta këshymi, në është ata një sklena ishtë mjekësi, nësë më bëqa shumë. Okej, Li, shaki orë në parë? Kësërëse. Hajde, shkojmë. Kallë dëmë të, së në zdiku më hi. Shpesoj që ka më mlonën me nejtë. Së përdo Liza nërsa përshu e sa nuk u me nejtë. Ti me busën? Me me bërë një maket, një shpis. Që është maketa dëshme nga kaldzu se se djesën e? Êshtë që tja, që ka të sistemë përpaqë. Po? Êshtë maket. Okej, Liza ka me bërë qëtonë. Qëtonë. Së ta një dohtë. Me bërë kitë të nolë, kështë 3D. Ta që të e më bozën, të më tonë bozën, për sa të njerë kitën, kër t'i bëm pika që shtyllat. Ejkë, se t'i janë të spiku mirë, Lisë. A janë të spiku mirë. Yes, yes. A në këta? Një. Sa fërë? Rokëshë. Fatke se është... Qëtë njashtë. Qëtë njashtë se e profi që këtu e bo Atlantën ka autokadrë. Nuk më lejoj me qëndru aty si musafer. Po, qërë me bo? Shnësh, ato Lisa ka një hivin e të pëjtë qëtë jashtë. Po shëtit nësë, po kanë shumë e bo. Tomorrow. Sko më mishë të healthy. Për t'i kamë i rëndikërë. Për t'i njëzaj? Gordon Ramsay? Kitchen Nightmares? Ka të zjarë. Mas ori, qatë vaj. Do të mëndzej vori. Pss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 s
Për deri sa na e bojna mishin. Hajde. Kjo mish viçi. Kjo është how to make the perfect burger tutorial. Yes. If we can do it, you can do it too. Yes. I bojna 4 topa për shkak që na të dosh 4 burgers. Ti doj një ashtë. Kjo është mish lipri. Ndja po, qëre? Me të borë dhe ashtë, në qëtu. Ka me gëzovi pa. Mo be. Këthemi mos reklama. A few moments later. Okay, we're back. We're back. E shtip mishin me dur. Që mja bu. Plap, plap, që mja bu. Po njësi salt bay. Si aj, nusreti. Ja, po që rrej njër mishin. Tja ashtë. Bol, bol, hajt. Gjina. A ki bol dhe qëto? Sa dush, hajt, mirë. Sa dush. Të banë me mjell. Për ashtu je, qështu dot. Opa, shumë e vuna. Dekoj. E që pak. Mishë, jo haj ka mjell. Bol e liz. Bol e shumë. Nërmaz dhe të shumë. Nërmaz dhe gjithë pëse e bune me mjell dhe. Kjo është rrë ma e... Kuku. O, një këllë dhe tarë në nësëllmoj. Tarë shtërbi. Koku, o qartë, o qartë. Dona me bo një cook show. Po, po, pa tjetër. Po, cooking with Lisa. A, a, që të pa dorëza? Ti do me dorëza, më s'ja sa të. Gare, më bëj. Që të po bëj diçka?
E, malen ta sillin me. O prit. Të një meshmi. Haj. Që ka pëtë u të meshmi, që në kopi. O ma, majtë një pas. Loti. Qas. O ma, amma dosën. Jo, jo, në bo. Masi, masi të ljekër. Ako e dhjënë? Jakoj, të lisë. Su kajten, më kështë të samire. Su kajten. Qëmë në bona kërë në nëmëzi? E testoj. Musë bësti e si boil. O sa kështë në si boil. Ja, po di si boil. O sa kështë bon me dis. Nëse. Së në frike. Së në centimetra. Shka do një më një më qita, më në të dojnë e qështë. Ma healthy. Po do për me? Yes. Po të qësë ma fillojmë që të mishin që më do. Si Burger King u të kanë. Asë në rakjo ma që qesin. Oh, bud. The grand finale, the big decision. Is it cash or trash? It's cash. Look at this, juicy. Haja, Gordon Ramsay. Oh my god. Oh my god. Çka bën? Mira keçe. Please. No, it's fucking delicious. Damn! Shumë ka pak, te e bërë fort. Tera në tene. Thank you. Falem derit. Ok, se të kanë me bo një unboxing shumë interesant për sponsorit tonë. Falem derit shumë që në keni që gjithë produkt. Dhe shumë me vlerë. Adhe kena me bo një unboxing të Kinder Surprise. Lis, kameraman, hajde. Jata. Ok, paketimi, shumë i thjesht. E hopmi. Dhe shumë i shfarë surprize për në delë. Më jap lodrën e së është e mirë. Kemi qëkollodën, që është shumë e mirë. O. No. Oh my god. Bisë, can you do the honors? No. Hmm. Po. Një smurf. Hmm? Qa përna dozë? Hi, një doktor! Oh! Oh my god! Përna? Bola! O, sa përre! Oh, shumë cool! O, një që ti ku ka? Këtë dhëmë me thonë në shka. Shala më silë fa. Ka me moqë. Se blejt avon e njën kështë qëllu nështë në arkitekt. Në arkitekt. Para, ose në një homeless. O, plus tri herë këmë dru. Po. A përshet tri ta vërteta? Ga dema, shumë nice. Hajta shojnë në sërë. Ok, hey, so pak të hungur qëkollatën. Okay. E, hey, më të më prejsh doktorin. O, jo se kroj. I kish posa dhe rengenin, i kish posa. Se interesant, e! Qe, se interesant. Si jo më do këtë pak me syza? A promën e? O, kuku! Hej! Sko, këtan! Qëka të një me thonë nëse do një me dalë në vlog? E bërë një screenshot që të foto. E bërë një screenshot. O, falim deri. Falim deri shumë, a. Shkone. Lisa fort çto më shkuqra, pikturit atje poshtë, atje poshtë, atje poshtë. A dhe të shani apo në një piknikë? Të tarë dogut. Jo, mirë, po s'e di vetë. Ti ngoj kan. Opa. Emri më mirë, Paska. Lisa.
Lisa, ka dalë një foto. O, sa i mirë. Lisa. A vë me të pizza? Tu të të ka pasë të kjo. A tu të të. Lisa. Lisa, se të ndën e pas ka emne. O, Lisa, si bërbarda e bo. Opa, oh, nice. Shko, shko, shko. Shko, shko, shko. O, të hollë, dushkën, o, spota, kur gjemë dhe dojnë. Maci, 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 maci. Kur nuk shkojmë shpe për dy javë, edhe na mëngojnë motët dhe qëndë. Dormi në për rrugë. Me këshira përkona i motën e qëndë. Që? Lotën, pyetja për fundimtare. Për çmimin 1 milion dollar, apo euro. Cëne më dojnë? Dollar. Ani të euro, ma shumë. Ma shumë, ani që euro, 1 milion euro ma shumë. Êshtë. Hajë. Të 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 të. Së po gëzot. Nërë shumë ofin. Masa. Është homogjene kur koeficienti i variabilitetit nën A me masë plus minus 12% nën B 30% ka dalë be? E di? Jo! Po! E! Po! Po jo! Ka dalë? Jo, së të më lo me plus, mi thonë këtë pyti, se meritan. Nikita, Nikita, hëllë pyti. Mos e i hupë një milioner? Hadë. E lejtë më ndogët për shnosh. Ajë, të desu kjetë lejtë e nështë? Po dhe. Ta dhe shtikë mu. Edhe lem t'i lëtë e krejtë. Ajë. Por ilustrimin e vlerave të grafikot shërben. Nën A. Sortimi. Nën B. Mostra. Nën C. Legjenda. Dhe nën D. Anketa. Legjenda. Jo. Ki mund t'i me telefonu mikën. O, thërë më mikë. Po, e sakës, po jo, këtë parë të më shkunë. Hajde. E treta dhe vërteta. Hajde. Ne ka dhe këtë në nëzajtë pulle. Trendi linar është kështë që... Që shëta i thonë? Shumë. Shuma x barët me 0. Shuma y barës me 0. Shuma x minus shuma y barës me 0. X i barës me 0. A përdo me telefonu, a përdo me telefonu. Hajtë. Po e di që shë është për nëjës hajtë. Leja. Për e të atyri lisës. Hajtë. Alo. Avi. Alo. Alo. Lis. Një pëndosh në dimë për një pyjtje. Po? Po thë, trendi linar, për trendi linar kësht duhet që të jetë shuma x i barës me 0. Që është? Apo? Po. Bravo, fajnë verit. Së kam përse. 50.000 e bu, 1 milion. Video përfëmitore dhe shëja. Back! Fajnë verit, fajnë verit, fajnë verit. Prita koti qëto. Njërë më latë pas dhe tjera më tonë. Përshëndetje. Ta është për momentin është ora 3:45 e më gjezit. Lotër së flajtë. Këtë në flejtë edhe mami të. Edhe në arkitekta të ashëm rrimë qullë në bëndë të tyra. Kjo të regojve që. Qëka jam të bo? Po nime. Bum, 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 bum. Vezatime. Edhe që të makit e kam për sot pak të ma unë në rënd. Ma këtë kam për lëndën e vizatimit lirë. Së më pja të regoj bashkjartë. Së
Se më një dorëm të mojt. Ta shenim ma vonë. Ju marë papë në vetin fakultet. Ku edhe plus studentë tjerë kam bu loj loj që si dizajnë e makete i thojnë. Kam bu një punim. Ta e nërsa një të vizatime. Ta së vidja me plajsot. A jo? A vishë më shku më kullat pa gjëmë. Kullë. Më najtë. Së më bëllë që një fort punim, po ma mirë nuk di. E asë shkëpa ti ka më shumë që më bëllësat që atë të rëgaj. A që kjo ku? Nisë, është të të mira.